Tmerret e luftës në Ukrainë janë dokumentuar në një dosje e cila thuhet se mund të shkatroj propagandën ruse. Lilia Timoshenko, e cila është bashkëthemeluese e drejtore e një organizate OIC në Dadalion, ndan foto dhe pamje originale me video nga vijat e frontit të luftës në Ukrainë. Timoshenko tha se nisma drejtohet kryesisht nga nëna dhe gra. Sipas saj, ideja për Dadalion erdhi më 27 shkurt pas fillimit të pushtimit rusis vetëm disa ditë më parë. Organizuesia kishte përshtypjen se mos perëndimi veçanërisht shëbat kanë menduar se Ukraina nuk kishte asnjë shans kundër Rusis dhe se do të binte në vetëm 3 ditë. Projekti pretendon të jetë databaza më e madhe e lirë dhe e pavarur me burim të hapur të fotografive dhe videove në Ukrainë dhe synon të përhapë të vërtetën rreth tmerreve të pushtimit rus atje. Timoshenko tha se Dadalion është si batalioni i të dhënave të Ukrainës, është një projekt që është themeluar dhe drejtuar nga gra ukrainase, shumë prej tyre nëna dhe i mbështetur nga vullnetar ndërkombëtar. Dadalion është shtëpia e bazës së të dhënave më të mëdha, të lira e të pavarura me burim të hapur të përmbledhur të fotografive dhe pamjeve video nga lufta, nga pikat e nxehta, si dhe një bazë të dhënash me dëshmitar okular të verifikuar të tmerreve të pushtimit rus, deklaroi Timoshenko. Ajo shtoi se si organizata e ka bërë të lehtë gjetjen e mediave për shtypjen e huaj drejt përhapjes së fjalës për atë që po ndodh në Ukrainë. Megjithse shumë gra ukrainase luftojnë në vijën e frontit, shumë prej tyre qëndruan prapa për të ndihmuar me logjistikën dhe mbështetjen për forcat e armatosura të Ukrainës. Timoshenko tha se organizata ka më shumë se 100 vullnetar dhe 98% e tyre janë gra, kryesisht sepse burrat po luftojnë në vijën e parë. 48% e grave të Dadalion janë në Ukrainë. Disa vullnetar ndihmojnë gjithashtu me transportin e ndihmave, ushqimeve dhe armëve në të gjithë vendin. Këtu në Ukrainë nuk mund të jesh vullnetar vetëm për një organizatë. Të gjithë po bënin të gjitha gjërat e mundshme pa pushim 24 orë në 7 ditë javës, tha ajo. Pas nisjes fillestare të Dadalion, organizata u rrit pasi njerëzit ishin të urritur për informacion me burim të hapur direkt nga vendi. Faqja tani ka miliona përdorues dhe pret mijëra foto e video. Grupi aktualisht po punon për të krijuar një bazë të dhënash të dëshmive të verifikuara të dëshmitarve okular, veçanërisht nga ata që flasin anglisht, në mënyrë që historia të jetë dokumentuar për t'u përdorur si dëshmi në akuzat për krime lufte ndaj Ukrainës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.